Premtimet që po bën kandidati Bart Spahia i Foltores në Shkodër janë shpërfillur e po tregohen si Barcaleta dhe nga peshkatarët, pasi e din që djalit Aliut me tre palë shtëpi, biznese e jetë luksi në qendër të Tiranës, nuk i digjet barku për hallet e shkodranve, por lakmon ta ka bashkin për të shtuar pasurit. Bart Spahia ose Andon Ledhi i Aliut me tre diploma në Itali, ka dale po premton se do bëj Shkodrën qytet modern, se do krijoj lehtësi fiskale për bizneset e jetë lumtur për çdo familje të kësaj zone. Por kandidat Bardhi nuk zbardh dhe nuk tregon se sa pasuri e llogaritë të zeza ka realisht në Tiranë, siguruar nga pushteti i babait në kohën e piramidave dhe gjatë kohës kur e bën zëvendës ministër shëndetësie për emërimet, importin e ilaçeve, licencim kontrollin e farmacive dhe ushqimet në spitale. Të paktën para se të kërkoj votat, Bardhi i Shtëpisë së Lirisë duhet t'u tregoj Shkodranve se cili është miku konfidencial që i ka dhuruar orën Rolex me vlerë 11.000 euro që mban në dorë, kur në Shkodër ka mira familje që nuk i kanë kursyer dot kaq shumë euro. Po kështu, duhet t'u tregoj makinën BMW X5, të cilën ashtu si orën me vlerë sa 10 paga deputeti, deklaron se ja ka dhuruar një mik konfidencial në vitin 2014, kur partia e Saliut dhe djalit Aliut kishte një vit e ikur nga pushteti. Shkodranët e kuptojnë se gjërsa Bardhit i kanë bërë dhurata kaq të shtrenjta në opozit, pa patur as mandat deputeti as një post shtetror, nuk është vështirë të merret me mend se çfarë pazaresh do bëjë e sa dhurata do marrë nëse bëhet kryetar bashkie në Shkodër, ku vlojnë afro 20 milion euro tendera në vit, jepen licenca plazhi, pyesh transporti, leje ndërtimi pallatesh, vilash, resortesh dhe bëhen privatizime. Ka zëra se disa llogari bankare me vlerë totale 750.000 euro, Bardhi i ka fshehur në Milano me emër tjetër depozituesi, nga që përveç sheqeve dhurata për qokat si zëvendës minister, i ka siguruar gjatë kohës kur ishte drejtori palës shqiptare në programin Tripalësh Itali-Greqi-Shqipri për shëndetin publik në vitet 2005-2008, mirë po ka deklaruar vetëm 10.000 euro paga. Të vetmen gjë të vërtet që ka deklaruar është përfitimi i 14 milion lekëve dieta, karburant, telefon dhe fjetje në hotel në vit, marrë mbi pagën mujore kur ishte deputet dhe nga lokalet luksoze të Tiranës, fliste kundër varfërisë së Shkodranëve. Është fakt që për çdo pasuri të deklaruar e fshehur, sado budall që e quajnë, Bart Spahia ka mësuar ta sajojë një sqarim. Mirë po Shkodranët e njohin djalin e babës dhe thonë që ti besosh Andon Ledhit të Aliut është njësoj si ti besosh Saliut. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.